Për këtë këngë të bukur, dëshiroj të gjej një hapësirë të vogël për ta falendëruar edhe orkestrin ton të mrekullueshëm dhe të palodhshëm. Në vazhdim, ju siguroj për një performancë jashtëzakonisht të veçantë dhe dinamike. Të dëgjojmë Fantomin e Operës nën interpretimin e Besa Lugiqi dhe Riad Ymeri. Vazhdojmë me dinamizëm. Sing once again.